Ndërkohë që janë me 10 rabanesa automjeta apo biznese që hidhen në erë me tritol apo me bomba të telekomanduara, policia ka të vështirë zbardhjen dhe kapjen autorve. Kjo për shkak se këta të fundit po përdorin metoda të reja duke u treguar të kujdesshëm për të mos lënë gjurmë apo të pikasen nga kamerat e sigurisë. Të dhënat zyrtare tregojnë se në këtë 6 mujor ka një rritje të shpërthimeve me tritol. Nga data 1 janar deri më tani janë regjistruar 23 raste të veprës penale shkatrimi prones me eksploziv. Fatkeqësisht në këto raste ka patur edhe një viktimë. Fjala është për vrasjen makabre të Aleksander Sadikaj, 27 vjeçar i cili u hodh në erë bashkë me automjetin e tij në Tiranë, ku si pasojë plagëve ndroi jetën në spital. Lidhur me këtë ngjarje, hetuesit shprehen të bindur se autorët nuk kishin si qëllim për t'i dhënë një mesazh viktimës, por ta ekzekutonin në një vend publik. Pamundësinë e policisë për t'i zbardhur këtë ngjarje e tregojnë edhe shifrat e zbulueshmërisë. Nga 23 raste deri më tani janë zbardhur vetëm 3, ndërkohë janë arrestuar vetëm 2 autorë të implikuar. Rastet e zbardhura i përkasin 3 krimeve të ndryshme, në banesë, automjet dhe një biznes. Jo pak raste për policinë vendosja tritolit në banesa, dyqane apo mjete përdoret për t'i përcjellë mesazh shënjestrës në lidhje me përplasje që ai mund të ketë patur me persona të tjerë. Përdorimi i eksplozivit vjen si pasojë prishjeve të pazareve të drogës ose përplasje të hershme mes këtyre personave. Qytetet që mbajnë numrin më të lartë të këtyre atentateve janë Vlora, Durrësi, Shkodra, Tirana e të tjerë. Tritoli që përdoret shpeshherë ka qenë i depove të ushtrisë, por ka patur dhe raste kur janë përgatitur prodhime artizanale. Vitin e kaluar gjithsej ka patur 31 shpërtime eksplozivi, 9 prej tyre janë zbuluar nga uniformat blu me 23 autorë të përfshirë, 12 janë arrestuar, 4 të ndaluar dhe 7 janë hetuar në gjendje të lirë.